Në njëherë pas dërgesës së komunikatës nga në e komunës e të Tetovës, kanë reaguar nga lista më mirë për Tetovën, nga tje thonë se ata në asnjë mënyrë nuk kanë kërkuar në dërprerje në punimeve në rrugën strasho pinjur, por për kundrazi, kanë kërkuar logarim bi dëmin ekologjik të shkaktuar nga prerje e drunjeve. Lista më mirë për Tetovën dhe këshiltarët e saj nuk kanë dë një post e ekzekutif në komunën e Tetovës, rjedhimisht dhe nuk kanë mekanizma për ndalimin apo vazhdimin e punimeve në qytet lista më mirë për Tetovën nuk ka kërkuar ndalimin e punimeve në rrugën Strasho Pinxhur. Vendimi për ndalimin e punimeve është arbitrar dhe është vendimi i njëanshëm i udhëheqësisë së komunës së Tetovës, thon nga më mirë për Tetovën. Ata edhe një herë kujtojnë Kasamit për premtimet me të cilët ka fituar votën dhe besimin e popullit, ndërsa nga ana tjetër eftojnë ftojnë që siç thon ata, ti tej kaloj mendësit destruktive. Kujtojmë opinionin e gjërë së udhetsia e rekomunalisht e betuar që mjedisi pas tër transparenca dhe logarithënja janë shtyllat kryesore për të cilat angazhohen, mirë po veprimi i gjeshëm dhe ndërpreri arbitrare punimeve sot, të shmojnë të kundërtën. Mjedisi është dëmtuar, dheri më tani nuk është prezentuar e për punën e para parë, dhe asë nuk mban logari për këtë. Eftojmë udhetsin komunale që të te i kaloj me ndësin destruktive, të qëndroj besnik premtimeve para zjedhore, dhe mbi gjitha të gjithat të vendosë interesat e qytetarve në rath të parë. Saimi mos marveshjeve në dëm të qytetarve për përfitime politike është i parë dhe përkon me mensite e kaluarës të cilën të tovarët shpresonin që nuk do të përsëritet më. Thonë nga lista më mirë për të tovën. Kujtojmë që këshiltarët e listës më mirë për të tovën, të cilët edhe kam përkrahur shumice në këshilin komunal dje kishin dalur në rukën strasho Pingjur, ku edhe u bë prerja masive e ansor pas një lojt klasifikimi. Më mirë për të tovën, në fund të ragimit të tyre, kanë i komunës Bilal Kasami që të publikoj që fardoloj dokumenti që do të kishtë dëshmuar që lista më mirë për të dovën ka kërkuar ndërprerje të punimeve.